Ne fund që kam qenë në fjer, duke qenë para 2-3 muajsh. Me qenë në shtunë, kemi takuar gjithsej 5 apo 6 veta. Dyqanet Bosch. Unë jam burë e grua pa punë. Po si jeton? Tu ke më dhënë ti, ajo. A familjarë? A është jetë kjo? Marës bukur me listë në 2020-ën. 2020-ën është. Punon? Unë jo nuk punoj, kam dhe 3 quna pa punë. Ku do punojnë? Shkojnë, punojnë 3 muaj jashtë dhe vinë. Po, nuk kemi jetuar një ditë të tillë. Nuk dim se çfarë do bëj. Kemi të dy burrë grua pa punë, pa lek, pa bukë. Marrim kredi në bankë, drejtat janë pa paguar. Burrin e kam pa punë, penzori nga puna, është me një këmbë, vajti për të marrë kempin për këmbën. Dhe kryeministri jon i dashur ka dhënë ligjin që ti kesh të dyja këmbët e përera që të mash. Asta për shëllin njëri fare. Mua ka vdekur burri, kam 8 vjet. Kam një biznes, mala burri një lokat. Unë mundohem, nuk e mbaj unë 700, 800, 1000. 500-en, aq, po të ushqej fëmijët me forcat e mija që mos të më dorën. Ama, kjo s'ka punë e kërkon, unë e kam ti më dërmon. Gjirua bie, tatimet janë sa s'ka ku të vejmët. Po mos të rristet një qik pension për 7 vjetë, sot në 2020. Po mos të apoj në kërësit basë. Hajde, shkolla për sot? Ta s'kan vesh për të gjuar. Ta s'kan zemër për t'i kuptuar problemet tuaja, këta e kanë vendin vetëm për të zhvatur. Po ta tekalojmë dhe këtë. Vetëm duhet jemi bashk, sepse kur jemi bashk, askush s'ju cënon vendot. As në dinjitet, as në liri, as në mundësi.